Sheqerin po besoj mundeni edhe me provu sa ka, sa doni ambël. Dikush ndoshta don pak ma shumë, dikush ma pak. Edhe prena po vazhdon petat me i hap. Pra mjaftueshëm është lëshu brumi. Po. Po, ku ma thënë qonë, zonja kemi të tanë këtë zërë. Edhe mbushja është e gatshme. Pra po vazhdon me i hap petat. Prena. Sa letë po të shkojnë durt me i prena. E mësu, që, si sa vjetë. 100 vjetë. Vish me të lojës në dyorë. Shumë, kam qitë pizza. Me zotën me ka dy prej here i që qa. E kanë fëmija vëgjali, të rrit, hajshin, po. Me ka dy pite, jo me kep, jo me që shtomë, që shumë. A ke përdor për diçka tjetër të hollusin, a veç me gatu? Që ka me të hollusin, ka një që me rejdi ka. Ja, s'ka pa nevoj. Kur na dëgjon dikush thot pe promovojnë dhunën. Jo, kjo nuk e ka përdor, tamam jam shu, po pak me i friksu fëmijët, me ju largu. Ju kam thonë, ikni që atje, se hangë të lloj s'ka esë. Jo, për zotë fëmija, sa ma përmenin. Djelë të kajtë nënë, ki gatu shumë e ki në ki majtë, po nënë, ajo kam bo, dhe më ju rritë të dashtë, thash. Ti pa të tre djem e një vajzë? Po, tre djem e një vajzë. I, mo, me jetë gjatë. Më them, fëmija e parë, më ka pa dek dy mush. Po, la zoti bëkë, faleminderit zotit. La, e la hysën, pet ma la. Po. Pra, nuk e lyte petën se i ke hedh vaj aty. Ja, s'ka nevoj, është këti ka hajën në ta, kej. Do të mja shkepa, dhe ma se me ta, të usha, të usha. Do të mja shkepa, dhe bukur mirë. Prena me lakra të bardha, mm -hmm. qëtë pite? Alla radhë, zë një ke pete. Nuk e pëlqen, nuk, ja? Unë, ja, si pëlqej. Hish, ja, me lakra të bardha, ja. Po, ju e përdorni me gjithat me lakrën, po lakrën e kuqe, kështu ose e zini lakrën, apo si? Po. Për pite? Për pite, po, zi. Po, rrallë, rrallë asë e shbala, zi gjo. Ja, me që ato se kam përdorë. Me kungull, me të mlonë. Që të bërë kësesita, po. Po, e hajnë, pi hajnë tonë. Po, burekin e herës kalume që e ke qitë. Po. Është vërtet ishte për mrekulli. Mënyra se si po i të hollon petë, po duket sikur me petat e pjekura dhe kjo. Po, po të hollohen shumë të holla dhe e kanë atë fortësinë sikur me qenë pjekur. Po, që është? A ke gatu ndonjëherë kështu me petë të pjekura? Po, me petë pjekura, shtëm pite, kështu, edhe në shtrume, kështu, se me po. rath nuk ban. Po, kështu po. shtrume, bile pram këna shtru që asi pite, me hajsh, kështu me hajsh, që se adë maze, që është të djathe. E ku i pjeka Shumë i hajë. Shumë pa, kështu. Mhm. Shumë i hajmë në ata. Pitet të dëmos, shumë i hajmë. Unë ja pite ku të kam hangër, ose diçka zjenë, unë ha të thata, në gojë nuk i shti. S'muj. Ti pite po han e po gatun shpesh, po nuk e di ku po e len atë brumë. Së ti. Pse po... Heci. Hece, ndoshta... Hece, se heci shumë. Ku ec, del jashtë kështu? Dalim, shkojmë. A ke ndonjë grup kështu që del me të Ja, ma, ja, është mirë e teme. E më thëmi, dal, shkojmë rrotull katonit dhe ishit, kajt, kem kishën aty, nalem, pushojmë. Çdo ditë e keni atë? Po, po, çdo aksham. Po. Dalim. Sa mirë, po. Plan. Dalim. Shumë mirë që delni, po, se edhe i kushton rëndësi shëndetit, po, sepse për me qenë kështu vitale si që je, është problematike edhe me hangër bruma edhe me qenë vitale. Pra ecja të ndihmon, po hecë. Me i humb ato kalori që i han, që i fiton duke i ngrënë. Unë më shko që kam më të dikon larg, unë, unë sypin kerr bre, me pas tesh për zotë kerrin në bërë. Unë në klinë shkoj kam, e s'do kerr. I s'kam që. Sa kilometra përafërsisht i ka klina këto? Pash, pasha zotë, me tre me kilometra, nuk di. Një, 20, të deri 30 minuta shkoj në klinë, unë shkoj në klinë për vete. Mm -hmm. Nuk je, po, ka dale shkoj, nuk je Duhet me i pas 5 km sigurisht. A do të së di. No. Që aty veç më në rratë rraj. A ke provu ndonjëherë mënyrën tjetër, veç me i shtri petë me këtë? Po, veç do... Bushja apo jo? Po do të mi pjek petat, po, mi pjek. A, pa pjek? Ja, pa pjek s'e kam provu, se mi pjek, po, po ta shkon. Pra, gjitha pitët që i bën, nëse s'i pjek ti i bën rrathë, a? Po, rrathë. Ke me rrathë, e ka, din shumë ma mirë. Po me mbushje tjera, a i bën me rrathë edhe me mbushje po, tjera, po, po. gjithmonë? Me kos, me që si halte, po. i baj, me, me qështu me rrathë, me rrathë i baj. Prej nana u mbush tepsia, a? Po, mosh. Po, kryj. Edhe furrën e ka lëshu. Me, me vaj n'kryt. Por me u ngroh, duket kështu e bute, besoj që edhe e shkrift ka me dalë. Besoj si po. Pra, ka aty mbushje edhe për dy pite. Po, po, la një, një pite është lirë, ndalin. Se këto kem kungull me njerë, a din, se po. nuk e, qesë me të rastën e kam qenë më ndalin. Pak shkrift, a din, të në mirë. Normalisht për ndonjë tepsi pak ma të madhe. Po.